Jo, faktikisht çmimi pak a shumë atë lëviz, si tek shumicët si nga në Facebookut. Vetëm ideja është si nuk e njohin nuk produktin tonë, nuk një vetë kush reklamuat në manë të rritët sociale. Kështu që hyre në për këto E grupet e unë... Facebookut dhe shë e kënisur me vajnë e ullirit, dhe sa e shqisje, mban me nësa e shqisje vajnë e ullirit në Facebook dhe kusht ta kërkonte? Po, fillim ishte fillon, në atë kohë ishte 5.000 lek ishte kilogrami, 5.000 lek litri. Po. Edhe pak ishëm, sa shqit vogla, ishte fillimi. Aha. Pasaj, erë duke duke ushtrirë ma më gjërë, fillova nga jugo, gjithmonë nga Fieri Lushnja, që jam marrë fshatarit Ullirin, vetë, dhe e baj procesit punë gjithë ditën në fabrikë. A e Edhe sjell përpunon vajtë që vetë. shtohë. Do më thotë ti merë Vetë. ullirin e fjeri dhe përpunon Shkodër. E përpunja atje, në fabrikë atje, faktikisht.